Gropat të shumta, mos disiplinimi urave si pasoje mungesës së kanalizimeve, amortizimi mjetëve dhe te lodhje udhëtarve janë pjesë aksit nacional Thuman Fushkruj, infrastruktura të cilit sa po shkon dhe po degradohet më tepër. Pavarësisht se janë vetëm 12 km rrugë dhe shërben për një numër të lartë të popullsisë që banon në këtë zonë, deri më sot nga ana e pushtetit vendor, nuk është bërë asnjë ndërhyrje për ndryshimin e situatës. Pranë fshatit Burozane, gjendja është edhe më kritike dhe me të drejtë drejtuesit automjeteve për edhe këmbësorët shprehen të indignuar duke kërkuar rikonstruksionin e saj. Kjo rrugë më na mori shpirtin atë. Ti çfarë bëjmë atë? Çfarë do bëjmë popullin më atë? Do të thonë, po kam ne të bëj goma për ditën. 12 km shkojmë në Albani orë gjys. Kjo rrugë është si më qenë, do të thonë Kabul, nuk është rrugë Shqipnia kjo. Ka 23 vjet, demokraci këtu nuk kalohet. As ka pyet kush, këtu vijnë ata deputetë, vijnë këta 18 vetëm për votimi. Sa të marrë votimet, as nuk i shafim, as nuk pyesin bon se ku a ka rrugë, as ka rrugë. Tatimet i don tamam këtë. Ky dialekt është mekanik. Pyetë këtë sa herë shoqi mekaniku. Edhe sa lek shpenzojmë ne për riparimin e mjeteve, se janë 20.000 banorë që si udhëtojnë në këtë rrugë. Edhe nuk pyesin për të. Ma ka fermentu biznes, ka fermentu njerëzit për të buks, se nuk kanë as ka punojnë, nuk kanë as ka me kakalojnë. Banorët e kësaj zone, një nga të paktat mundësi punësimi, kanë shfrytëzimin e tokave bujësore dhe nxjerrjen e tregtë të prodhimeve, por që për shkak të mungesës së infrastrukturës së rrugës, afrimi i tregtarëve të shumicës nuk ndodh, duke lënë stok produktet e fermerëve, që ndryshe përkthehen në mund, djersë dhe investim të çuar dëm.